Mirë, ndërkohë që vazhdojnë punimet e Parlamentit Evropian, do të shojmë në fund edhe votimin për anëtarët e rinj të kabinetit, dua të ndalem edhe një herë tek rikthimi i madh i Angela Merkel. Prej kohësh në fakt që pas lënjes së mandatit, ajo ishte tërhequr tërsisht nga jeta publike, kishte thuajse asnjë lajm për jetën e saj, çfarë bënte, për ato çfarë projektonte për të ardhmen, por me sa duket, rikthimi i kësaj ka qenë i fuqishëm, ka qenë i madh, me një libër tashmë ku shkruan gjithçka për jetën e saj, që nga fëmijëria e hershme deri tek dita e fundit 2021, kur pas 16 vjetësh si kancelare e Gjermanisë u largua nga politika. Jorgji Kota, antar i Këshillit të Ambasadorëve Shqiptar, ish diplomat në Berlin, autor i shumë shkrimeve dhe njohës shumë i mirë i politikës gjermane, është me mua në këtë lidhje të drejtë për drejtë për të folur pikrisht për këtë rikthim ndryshe të ish kancelares Angela Merkel. Zoti Kote, faleminderit shumë që jemi ne. Mirëdita e nderuar zonja Mulaj, faleminderit juve. E quajta rikthim të Angela Merkelit sepse libri i saj ka zënë menjëherë faqet e para të gjitha mediave ndërkombëtare. Çfarë synon përmes këtij libri zonja Merkel, të lërë emrin e saj në histori, ndoshta tashmë edhe përmes jetëshkrimit të saj deri diku? Është e vërtet, kjo ceremoni prestigjioze u zhvillua dje në Deutsche Theaterin e famshëm në Berlin. Rikujtoj aty ka luetur dhe ka shkëtyr Aleksandr Mojsiu i Madh. Ishin 600 veta, biletat shitro me i herë, naturisht një interes i natyrshëm, sepse bëhet fjalë për Angela Merkelin, kancelare për 16 vjetë, po aj Sakoli dhe Adenauri, pra një rekord më vete, dhe sidomos duke pas parasysh situatën aktuale, krizën lidhe mesme, agresori rus kundër Ukrainës, marrëdhënie me Kinën, problemin e migracionit, gjithë to probleme ulëritëse, të cilat në fakt kanë për autore Angela Merkel krahas të tjerëve. Tani, interesi shpjegohet me faktin, jo se kanë e çudi këtu, është tradit, ju e dini, besoj, edhe në Gjermani, që kancelarët, kryeministrat, mbasi largohen nga detyra, shkruajnë librin e tyre me autograf, ku paraqesin të jetën e tyre dhe problematikat kryesore, duke dhënë mendimet e tyre zyrtare, në mënyrë që më vonë të gjithë të referohen atyre, natyrisht duke i ballafaquar me ide dhe me mendime të tjera. Dhe kështu që kjo shpjegon interesin e madh për këtë libër me 740 faqe, që gjithsesi doli me pak vonesë. Ajo ka filluar në 2021 kur u largua, pra i thonë më shumë se 3 vjet, diçka jo e zakonshme, po nisën edhe nga vetë problematikat e librit për të cilat mund të flasim. Por, zonja Merkel ka specifikat e saj në jetën e saj, qoftë për angazhimit politik, mënyrën se si u angazhua në politik, risin dhe ndryshimet që sodhi në CDU-n Gjermane dhe deri tek jetë gjatësia e saj në pushtet, dhe ndoshta merë dhe një rëndësi të veçantë për të parë tani çfarë po ndodh mes Rusisë dhe Ukrainës dhe një marrëdhënie që shpesh është kritikuar në fakt e Angela Merkelit me Vladimir Putin, një farë varësie e ekonomisë gjermane nga jo e Rusis, kryesisht gazi dhe lëndë të tjera. Keni shumë të drejtë dhe duke që jeni një ose mire e tematikave gjermane, ashtu është. Angela Merkel, unë e kam shkruar shumë për këtë, pavarësisht nga kritikat që po i bëhen dhe me sigurit do t'i bëhen dhe ko është gjykasi me i mirë. Pra ka diskutime, është kancelare madhe, apo e keqë, apo e mirë. Është shumë herët për të gjykuar figurën Angela Merkelit. Por një gjë nuk e luan as topi, që pati një integritet absolut, moral, politik, qytetar. Asnjë aludim, asnjë insinuat për në një afer, korupcioni, këto absolutisht. E qëtë sa më zbëhet, me një gjakftosi olimpike, logaritare e të mershme, vizione nuk ka pasur. Po Angela Merkelit i binde pas situatave dhe me aftësit e saj, për të fituar konsensin e tjerëve i bënde ba situatave. Por tham, problemi është që tani po i dalin petët lakrorit me këto situata që ju me të drejt i përmëndët. Dhe fat është që një nga shkaqet, naturisht Putini dhe Hamasi duhen dënuar e ndëshkuar, ata e shkaktar dhe faktor dhe kësaj situate. Por që kjo situat arriti deri aty, unë mendoj nga sa e kam ndjekur dhe kam ndjekur goxha, Gjermani dhe vazhdoj të ndjek, unë sa po tani lexova shtypin më të fundit, edhe për Merkelin, edhe për Scholzin, ajo ka bërë gabime mjaft të mëdha, fatale, do thoja unë, që është e gabuar, lidhur me politikën e ashtu quajtur
qetësuese, appeasement policy, paqëtuese, zbutëse, quani si të doni, ndaj Putinit, ndaj Kinës dhe në lidhjen e mesme. Pra, nisu nga mendimi që Putini do tjetë a good guy, he's a smart guy, pra nuk mund bëhe djali keq Putini, a që më tepër të sunoje të bëhe agresione. Po si mund të futim në atë vathën ton Putinin me bashkëpunim ekonomik, me partneritet, me tregti, me qetësi, pa e provokuar Ukraina, që ne tani në 2008 të mendoj që Ukraina të futin në NATO, jo sepse na zemërohet Putini edhe kjo mund krijojë probleme. Dhe tjetra, ekonomia gjermane pati shumë nevoj dhe që ka rënë, që ju e thatë me drejt, nga lokomotiva motori sa është prishur tani, është pikërisht se ajo mbështet të çmimet e lira të gazit. Dhe Angela Merkel i dje në promovim e librit në Deutsche Theater me 600 veta, pikërisht këtë tregoi që ne kishim interes sepse ekonomia gjermane eci goxha falë çmimeve të lira të gazit, të energjisë elektrike dhe të marrave të tjera që shiste në Kinë, se kemi edhe Kinën më keq akoma. Pasojë e kësaj politike të gabuar qetësuese, e cila është politike dështuar, të cilën Gjermania fatkeqësisht me Amerikën dhe me Evropën, po e ndjek edhe ndaj Serbisë, edhe në Ballkan, është e njëjta diplomaci qetësuese. Pra, pikërisht kjo bëri që Putini ta merrte si dobësi të perëndimit, jo si tolerancë, jo si kompromis. Dhe pse ka gabuar Merkel, jam i bindur për këtë gjë. Dakor deri në 2014. Po 2014 ku Putini tani kësoj Krimen,